Përshëndetje miq, sot do të flasim për një temë që shumë prej nesh e kam përjetuar. Çfarë dhurate t'i bëj vjerrës për ditëlindje? Të gjithë ne e dim që marrëdhënia me vjerrën mund të jetë shumë e rëndësishme, por dhe delikate, ndar zgjedhja e një dhurate të përshtatshme mund të bëjë diferencën mes një faleminderit të përzemërt dhe një buzëqeshje të ngrirë. Le të zbulojmë disa ide të menduara mirë që mund t'ju ndihmojnë të impresiononi dhe njëkohësisht të krijoni një lidhje më të ngushtë me të. Është shumë e rëndësishme që dhurata të bëhen në përshtatje me moshën e saj, si dhe është mirë që të dini çfarë hobi dhe dëshirash kanë ato në vetvete. Në këtë mënyrë, dhurata juaj do të godasë në shenjë. Për vjerrën që pëlqen të gatuaj. Nëse vjerra juaj e adhuron kuzhinën dhe e kalon me kënaqësi kohën duke gatuar receta për familjen, atëherë një dhuratë e menduar mirë që lidhet me pasionin e saj për gatimin mund të jetë një zgjidhje ideale. Jo vetëm që do ta surprizoni me diçka që ajo e do, por dhe të ndiheni më afër me të, duke treguar se i keni kushtuar vëmendje asaj që e bën më të lumtur. Këto dhurata mund të përfshinë një set tenxheres cilësore ose një tigan profesional. Zgjidhni marka të njohura që ofrojnë produkte të qëndrueshme me cilësi të lartë, një tigan që nuk ngjit ose një tenxhere me kapak xhami dhe doreza të sigurta që mund ta bëjnë përgatitjen e ushqimeve dhe më të këndshme. Një libër gatimi me receta nga kuzhina që ajo pëlqen më shumë. Nëse ajo është e pasionuar pas kuzhinës tradicionale shqiptare, italiane, franceze apo ndonjë kulture tjetër, një libër me receta të zgjedhura mund të jetë një burim frymëzimi për receta të reja. Nëse vjera juaj përdor rrjetet online, mund t'i ofroni një kurs online gatimi. Kjo është një eksperiencë e re që shumë vjera po e praktikojnë sot. Shumë platforma ofrojnë kurse ku mund të mësojnë teknika të reja, receta kreative apo sekrete të kuzhinerëve profesionistë. Ky është një investim që e pasuron dhe më shumë pasionin e saj. Një ide e mirë është të shkoni në një restorant ku ka gatime të veçanta ose tradicionale. Në këtë mënyrë ajo largohet një ditë nga të gatuarit, por njëkohësisht dhe në ditën e saj të veçantë është më pranë gatimit. Kjo do të jetë një ide shumë e bukur për të. Për vjerrën që ka pasion kopshtarinë. Nëse vjerra juaj gjen qetësi dhe gëzim mes luleve, bimëve dhe dheu të freskët, atëherë ajo padyshim është një dashuruese e kopshtarisë. Ky pasion është një mënyrë e mrekullueshme për të qenë aktive, për të kujdesur për natyrën dhe për të krijuar një ambient të bukur dhe të gjallë rreth vetes. Prandaj dhuratat që lidhen me këtë pasion do ta bëjnë me siguri të ndihet e vlerësuar dhe e lumtur. Ja disa ide që do ta emocionojnë. Bimë dekorative. Dhurojini një orkide elegante, një bonsai të bukur apo edhe një bimë aromatike si livandë o rozmarin. Këto bimë jo vetëm zbukurojnë hapësirën, por japin dhe aromë dhe ndjesi qetësie. Mund të zgjidhni një specie që kërkon pak kujdes nëse ajo është e zënë ose diçka më sfiduese nëse ajo është pasionante. Një set veglash kopshi me dizajn elegant. Këtu mund të përfshihen disa vegla të vogla funksionale me dizajn të bukur dhe doreza ergonomike, një palë doreza cilësore, një shat i vogël, një gërshër për krahasitje dhe një organizues për vegla do ta bëjnë punën në kopësht më të këndshme. Një fontan apo shatërvan i vogël dekorativ për oborrin ose balkonin. Uji që rrjedh lehtë është një element relaksues që shton bukurinë e hapësirave të jashtme. Një fontan e vogël me dizajn të thjeshtë mund të bëhet pika e saj e preferuar në kopsht. Për vjerrën aktive dhe moderne. Nëse vjerra juaj është një grua plot energji që i pëlqen të udhëtojë, të eksplorojë vende të reja apo të kujdeset për shëndetin dhe mirëqenien e saj përmes aktivitetit fizik, atëherë ajo është padyshim një vjerrë moderne dhe dinamike. Kjo do të thotë që dhurata ideale për të duhet të jetë funksionale, elegante dhe motivuese. Ja disa ide që do ta kënaqin vërtet. Një çantë shpine cilësore për udhëtime. Një dhuratë praktike dhe e stilit. Zgjidh një çantë që është e lehtë me shumë ndarje e papërshkueshme nga uji dhe me një dizajn modern. Ajo mund ta përdor për udhëtime, shëtitje në natyrë apo dhe palestër.
Një abonim në një kurs yoga ose pilates është një dhuratë e shkëlqyer për shëndetin mendor dhe fizik, nëse ajo është e hapur ndaj përvojave të reja, do ta vlerësoj mundësinë për të praktikuar qetësinë, fleksibilitetin dhe për të kaluar kohë cilësore me veten. Veshje sportive, elegante dhe funksionale. Një komplet sportiv i bërë nga materiale cilësore që është dhe i bukur në pamje por dhe komod në përdorim. Mund të përfshijë streçe, një bluzë të ajroshme, një xhaketë për vjesht apo për pranverë. Do t'i jap asaj ndjesinë që është moderne dhe në një hap me kohën. Për momentet kur ndalet për të pushuar, për shëtitjet në park apo udhëtimet e shkurtra, një termos që ruan temperaturën për orë të tëra është shumë praktik, sidomos nëse ajo dhuron çajin apo kafen. Për një vjerë aktive, dhuratat nuk duhet të jenë vetëm të bukura, por dhe të motivuara nga mënyra e saj e jetesës. Ajo do ta vlerësoj faktin që ju e kuptoni dhe e mbështesi në stilin e saj të jetës moderne dhe të pavarur. Por mos harroni gjithmonë duhet të shtoni dhe një kartolinë me një mesazh inkurajues që i përket shpirtit të saj energjik. Për vjerën që kujdeset për veten. Nëse vjera juaj është një grua që e vlerëson qetësinë, relaksin dhe i kushton rëndësi kujdesit ndaj vetes, atëherë dhuratat që nxisin mirëqenien emocionale dhe fizike janë zgjidhja ideale. Ajo ndoshta e pëlqen të kalojë kohë me veten, të shijojë një banjë të ngrohtë, të përdorë produkte natyrale apo të shkojë në një sallon bukurie. Në këtë rast tregon se e mbështet në një mënyrë jetese të balancuar dhe të shëndetshme. Ja disa ide që do ta kënaqin vërtet. Një set me produkte natyrale kozmetike. Zgjidhni produkte me përbërës bio, kremra ushqyes, vajra esencial, skrab trupi apo maska relaksuese për fytyrën. Mund ta kombinoni dhe me një kuti dhuratë elegante me një prekje luksi. Gjithashtu mund të prenotoni për të një ditë relaksi total, masazh profesional, trajtime për fytyrën, manikyr dhe pedikyr. Kjo është një dhuratë që gjithmonë pritet me entuziazëm dhe e bën të ndihet e vlerësuar. Difuzor aromaterapie ose qirinj romantik për t'i dhënë shtëpisë një atmosferë të qetë dhe relaksuese, aromat si livandë, vanilja apo trëndafil kanë efekt qetësues dhe nxisin mirëqenien emocionale. Gjithashtu mund t'i doroni një robdishan të butë dhe komod për mëngjese të ngrohta dhe të qeta në shtëpi. Kombinoni me pantofla të buta apo batanie për të krijuar një paketë relaksi. Ja dhe disa dhurata që nuk refuzohen kurrë. Nëse nuk e njihni ende mirë vjerrën tuaj apo nuk jeni sigurt për shijet e saj, ja disa dhurata të sigurta që zakonisht pëlqehen. Një libër i bukur me temë frymëzuese dhe emocionale. Një album me fotografi familjare dhe kujtime të veçanta. Bizhuteri të thjeshta si një varse ose byzylyk me mesazh simbolik. Një kuti dhuratë me ushqime delikate si çajra, filtra kafeje të veçanta. Një aparat kafeje praktik. Nëse jeni me buxhet të kufizuar, dhuratat nuk duhet të jenë domosdoshmërisht të shtrenjta për të qenë të veçanta. Ndonjëherë dhuratat e lira por të bëra me shumë dashuri janë më të vlerësuara. Ja disa ide ekonomike por me shumë dashuri. Një tortë shtëpie që e përgatit vetë. Një qëri aromatik i zbukuruar me pakës përkushtim personal. Një kornizë me një citat frymëzues për ditët e saj. Një foto pikture e saj e zmadhuar në kornizë. Një libër autobiografik apo një palë papuçe të thura me dorën tuaj. Me siguri ajo do t'i vlerësoj shumë këto ide kreative. Duhet t'i dhuroni vjerrës, pavarësisht sa i mirë është qëllimi juaj, ka disa lloj dhuratash që mund të interpretohen si të papërshtatshme, të ftohta apo dhe fyese, sidomos kur bëhet fjalë për një vjerrë. Më poshtë janë disa gjëra që është mirë t'i shmangni. Paratë në dorë. Edhe pse mund të duket një zgjedhje praktike, dhënia e parave perceptohet si mungesë përkushtimi apo mendimi personal. Mund të krijojë përshtypjen se s'ke ditur çfarë të marrësh dhe kjo nuk është ndjesia që dëshironi të përcjellni. Pajisje për pastrim ose produkte shtëpiake, si detergjent, fshesa e tjerë. Këto dhurata mund të duket një aluzion që ajo duhet të pastrojë më shumë apo të merret më shumë me punët e shtëpisë. Janë më shumë detyrime sesa dhuratat dhe nuk japin ndjesinë e vlerësimit.
Pije të forta alkolike. Nëse nuk jeni të sigurt se ajo çfarë pëlqen, këto dhurata mund të jenë të paventa. Për dikë që nuk konsumon fare alkol, një dhuratë e tillë mund të jetë zhgënjyese ose e pakëndshme. Produkte të kujdesit shëndetësor. Presion meter, vitamina, suplemente apo ilaçe të tjera përveçse nëse ajo ka kërkuar vetë në mënyrë specifike. Këto nuk janë dhurata të mira. Ajo mund të përçojë një mesazh të gabuar rreth moshës, gjendjes shëndetësore apo mënyrës së saj të jetesës. Të brendshme apo sende shumë personale mund të interpretohen si një mungesë delikate dhe një ndërhyrje në një territor shumë intim. Është mirë të mbeteni brenda kufive të rehatisë dhe respektit. Në fund të ditës, dhurata më e mirë është ajo që jepet me zemër. Nuk ka rëndësi sa kushton apo sa e madhe është. Rëndësi ka mesazhi që ajo përcjell. Të ka menduar, të vlerësoj dhe dua të të bëj të lumtur në ditëlindjen tënde. Një zgjedhje e kujdesshme që përshtatet interesave, pasioneve apo stilit të saj të jetesës flet shumë më shumë se çdo dhuratë standarde. Dhe nëse bëhen bashkë me dhuratën, vendosi edhe një shënim të shkruar me dorë, një përqafim të ngrohtë, një buzëqeshje të sinqertë. Ajo do ta ndjejë dashurinë dhe respektin tuaj në zemër. Kjo është një mënyrë e bukur për të ndërtuar dhe përforcuar një lidhje të dashur dhe të qëndrueshme mes jush dhe vjerrës suaj. Faleminderit që qëndruat me ne deri në fund të videos. Shpresojmë që këto ide dhuratash t'ju kenë ndihmuar të zgjidhni diçka të veçantë për vjerrën tuaj, qoftë për ditëlindje, një festë të rëndësishme apo thjesht për ta befasuar me dashuri. Mos harroni, nuk ka dhuratë më të bukur se ajo që jepet me zemër dhe që pasqyron kujdesin dhe vlerësimin dhe dashurinë që ndjen ti për të. Nëse ju pëlqeu video, mos harroni të lini një koment më poshtë me idetë tuaja të preferuara ose të na tregoni çfarë dhurate keni dhuruar që ka patur sukses. Jepini një like, abonohuni në kanalin ton dhe aktivizoni njoftimet që të mos humbni videot tona të ardhshme me frymëzim dhe video kreative. Deri në videon tjetër, kujdesuni për atë që doni dhe mos harroni. Një dhuratë e vogël me dashuri mbetet një kujtim i madh në zemër. Mirupafshim.